Duka, mos duhet jemi pak më, nuk do të thoja mendje hapur, por ta trajtojmë si një situatë normale edhe faktin që një pacient mund të ketë dëshirë t'i dhurojë diçka mjekut që ka ndihmuar? Shiko, e para herë që ndrimi im personal është ky. Unë dënoj çdo lloj forme korrupsioni apo mitmarrje. Ama që themi tani që korrupsioni nuk është prezent në spitale, në sistemin shëndetësor publik shqiptar, është e pavërtetë, është prezent. Ama unë gjykoj që ky nuk është ky problemi më i madh që ne kemi. Unë gjykoj që korrupsioni është një simptom, edhe ne duhet të merremi me patologjinë, me smundjen, edhe smundja mendoj që është në gjithë sistemin shëndetësor shqiptar. Sistemi shëndetësor shqiptar renditet ndër më të dobët në Evropë, është këtë 13 dobët në Evropë. Ka një nivel financimi 2.1% GDP-s, që është më pak ta në Evropë. Pra është një sistem antisocial ku një pjesë të mirë të kostave mbulojnë vetë pacientët. Hajde të merremi me probleme madhore këtij vendi. Raport që kam lexuar nga një organizatë ndërkombëtare që merret me rankimin e sistemeve shëndetësore, Healthcare Power Horse, e rendit sistemin e klasifikon sistemin shëndetësor shqiptar si primitiv dhe merr tre indikatorë të rëndësishëm në studim, merr mungesën e kufizuar kapaciteteve njerëzore, merr infrastrukturën edhe kushtet e punës. Pra unë gjykoj që ne duhet merrem me thelbin e kësaj gjëje. Pa ne shohim sot se si spitalet e rrethave edhe ato rajonale të gjitha vuajn mungesën e mjekëve specialist. Të gjithë në to kryen po procedura thuajse ambulatore dhe i gjithë fluksi përkthehet në qendrën spitalore universitare në Tereza apo tek spitali universitar i Traumës. Pra ajde të kërkojmë më shumë investim, sepse shëndetësia falas, siç u premtua në fillim. Mirë, mos dalim nga konteksti i situatës, të lutem Duka. Mos dalim nga ajo për cilën. Është problemi kryesor tani, pra, sepse do të kuptojmë edhe dinamikën. Sepse duhet të fokusohen ta mbaj tek mjeku si person dhe si individ, personi i cili është arrestuar. Nuk duhet të dalë të problemet të shëndetësisë se ato nuk do dalin as një orë po të flasim këtu. Jo, po duhet ta studiojmë. Të thash për në gjykimin tim korrupsioni është simptom, nuk është problemi kryesor. Pra ne duhet të shohim se si kemi arritë deri në këtë pikë.